Dick Martin, po përmes një sharlatani, një bufoni, ka vdekur tani, u rrotulloftë atje ku është, se nuk i uroj asnjë gjë. Rama, jo, Rama tha Çfarë tha Rama se se mos ta ketë në qetësi shpirtin Dick Martin. Po malinj duket si tip, sepse ka, me fjalë, nga një raport i sponsorizuar, i mbështetur nga disa eksponentë në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, por nën tutelën E kujt? E shokut të Epsteinit, krye pedofilit që po mbizotron mediat botërore prej javësh, ish sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës, Thorbjorn Jagland. Ky është, ë? Po ky ka qenë sekretari i përgjithshëm, ish Shoku i, kryeministër. shoku i Epstein? Po pra, ky që i doli emri Po, dhe thotë mi, ky jam në është edhe Tiranë. hartuesi? Jam në Tiranë, i thotë, ka goca të bukura në Tiranë. Tani, nëse nuk hetohet nga autoritetet shqiptare se me kë ka ngrënë ky robi, ky se shoki i pedofilit pedofilje. Më thuaj me kë rri, të them kush je. Më vjen keq. Pa diskutim. Sot jemi edhe në një breaking news, besoj ju, nuk e di a e keni përmendur në emisionin tuaj. Po? Ish princi Andrew, Andrew Mountbatten është arrestuar, po them, vllai i mbretit. Është nën arrest policor në Britaninë e Madhe, në Angli. Një nga- Po Britani. një nga- Në këtë moment që ne po flasim, policia është duke kontrolluar ambientet në Windsor, në kështjellën e Windsorit, edhe në ish rezidencat e ish princit Andrew. Britani, djalit të Elizabetës, vllait të Charlesit të tretë. Një minutë. Shokut të Epsteinit. Pjesë e grupit të shokëve të Jaglandit. Tani që vinte në Jagland, Tiranë. Jagland, Tani. do të thua ti që është një nga iniciatorët e këtij, po them, një nga mbrojtësit. Le të themi e Dick Marty. Po patjetër, E raportit Dick Marty. Dick Marty filloi një Qartë, raport në mekanizmat e Këshillit të Evropës. Unë shkoja shpesh në ato vite në Këshillin e Evropës. Kjo është votuar me sa mbaj mend në Asamblenë Parlamentare, ajo që quhet PACE, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës. Dhe Jagland ka qenë sekretari i përgjithshëm, pra drejtuesi, lideri i Lideri. Këshillit të Evropës me dy mandate. Përflitej si kukull ruse në korridoret e Këshillit të Evropës. Tani ti ke thënë, ke bërë Unë kam- deklaratë shumë të fortë para disa ditësh. Unë mendoj që Rama, Që çfarë duhet dhe bëj? tani të kalojmë tek pyetja juaj. Pra çfarë duhet bëj Rama? Rama, dhe unë mund t'ju them sot që unë do t'i shkruaj zyrtarisht Ministrisë Jashtme dhe Komisionit për Evropën dhe Punët e Jashtme në Kuvend. Në cilësinë e ish Në deputetit cilësinë dhe e një qytetari dhe në të gjitha Mirë, ke një pozicionet status, që jo, unë kam ke një pas. status. Dakor, në cilësinë e ish zëdhënësit të Ministrisë Jashtme dhe të Ose ish zëvendëskryetarit të zëvendëskryetar, Komisionit po, Jashtëm. zëvendëskryetarit të Komisionit të Jashtëm. Dhe do kërkoj që të nisin bisedimet në parlament, ndoshta për të thritur edhe ministren e Jashtme në komision parlamentar, Që? për të identifikuar një listë me të gjithë eksponentët e huaj që kanë marrë pjesë që në sponsorizimin, në diskutimin, në mbështetjen, në votimin e raportit Dick Marty, duke përfshirë këtu edhe Thorbjorn Jagland, ish sekretari i përgjithshëm e Këshillit të Evropës, ish kryeministër, ish ministër i jashtëm norvegjez, ish kryetar i komisionit i Komitetit Nobel, është një turp i vërtet, për t'i shpallur këta persona non grata. Non grata, t'i shpallur shteti shqiptar. Në mungesë të një hetimi, një minutë, unë mendoj që autoritetet shqiptare duhet të hetojnë një herë Jagland. Çdo deklaratë e një eksponenti që është lidhur me Epsteinin, janë hapur hetime. Jagland sot që flasim është nën hetim për korrupsion në Norvegji prej deklaratave dhe lidhjeve që kanë dalë me Epsteinin. Pra, gjithë strumbullari është Epsteini, Jeffrey Epstein. Këta kanë qenë pjesë e një rrjeti pedofilie, por nuk po akuzohen për pedofili. Po akuzohen për shitje sekretesh dhe informacioni shtetëror. Andrew është sot nën arrest, sepse kur ka qenë në detyrë si i dërguar i posaçëm për tregtin i qeverisë britanike, jo si princ, ka shkëmbyer informacione shtetërore me Jeffrey Epstein. Dhe sot unë mendoj që Rama Kërkoj ndjes, sa po na afrohet ambasadori Roland Bima. Përshëndetje, faleminderit që erdhët, zoti ambasador. Faleminderit për ftesën dhe ndjes për vonesën. Ju falenderoj shumë dhe e çmoj dhe vlerësoj shumë. Zoti ambasador, si e shikuat vizitën dhe fjalimin, veçanërisht fjalimin e kryeministit Rama në Institutin e Bordit të Paqes? E prisit që ai të përmendte UÇK-n, do të thënë është një lloj dalje nga tema, po që ai e shfrytëzoi? Nuk ishte krejt e papritur, ndoshta nuk mund të themi që e prisnim që do të ndodhte kështu, po Brenda karakterit dhe rrethanave ishte një gjë e pritshme, domethënë, që edhe mund të përmendej si si shqetësim i Shqipërisë dhe i shqiptarëve dhe mjeshtria në këtë rast ishte vendosja në kontekstin e asaj gjësë që zotëria në fjalë, iniciatori i gjithë kësaj gjëje, zoti Trump, presidenti, është vetë viktimë e përzierjes së politikës me drejtësi dhe drejtësisë me politikën dhe në qoftë se e vutë re dhe zoti Rama këtë këtë narrativ kapi, këtë këndvështrim kapi. E lidhi me Jack Smith. Ajo ishte lidhja. Dhe ajo ishte lidhja dhe në përgjithësi zoti Trump ankohet gjithë jetën si gjithë ata që nuk i kanë punët mirë me drejtësinë, që drejtësia ja ka me të pabesë, domethënë është politika ajo që ka kurdisur drejtësinë kundër tij. Pra, jemi në prag, jemi në kufit e asaj legales me ilegalen, sepse praktikisht zoti Trump për hir të vërtetës është shpallur fajtor në 34 akuza për të cilat nuk ka shpëtim më, se është vërtetuar fajësia. Po ndërkohë ka dhe me dhjetra raste, siç është rasti i BBC-s që është në gjyq apo raste të tjera që ka fituar gjyqet sepse i kanë rënë me qafë, i kanë rënë me qafë pa të drejtë. Pra, ka material si nga një këndvështrim dhe nga këndvështrimi tjetër dhe ishte një terren krejt i përshtatshëm për zotin Rama dhe aq më tepër që kemi të bëjmë me një mjeshtër të marrëdhënieve me publikun që di t'i shfrytëzojë gjërat. Këtu këtu hyn pastaj Rafi hyn edhe te te pjesa ime sepse tema ime e doktoraturës ka qenë komunikimi politik i kryeministrave 91 2017. Zoti ambasador. Që është një punë ekselente dhe komplimente realisht. Faleminderit. Zoti ambasador, ë tekstualisht Rama tha, Zoti president, le të bëjmë diçka përpara se gjëra të këqija të ndodhin. Madje dhe dhe kjo fraza ishte si fjalori i Donald Trump. Je dakord? Po, po. Po, po, ndërkohë... Si ishte kjo fjali? E zgjedhur? Është fund, e zgjedhur patjetër, po është fund e krye marrëdhënie me publikun. Domethënë e gjithë shfaqja, po? ishte një shfaqje e përsosur që ne na pëlqen shumë, me siguri edhe në Kosovë është pëlqyer shumë dhe do mbahet mend për ca kohë, por ama çfarë rezultati do të prodhojë, kjo mbetet për të parë. Kjo është the day after, këtu është gjithmonë. Dhe ndoshta asnjë gjë, po gjithë ne mund të jetojmë edhe me fjalimin bombastik të kryeministrit Rama në Këshillin e Evropës.